Të nderuar të lishikues, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin Voter Folk me mjeshtrit e folklorit. Ju për herë të parë do shikoni në antenë televizion fal dritares që na hapi zonja e këtij televizioni, pronare e këtij televizioni Ana Preka dhe sigurisht me një staf të mrekullueshëm në kamera, në pult dhe gjithsesi në të gjitha planet që ne kemi nevojë për ta bërë sa më bukur për ju të nderuar teleshikues. Siç e dini, folklori në mbar Shqipërinë pothuajse ka vite që ka funksionuar pjesërisht. E keqja e kësaj ka qenë komercializmi, ka qenë interesat të tjera të cilat nuk lidhen me traditën, me artin burimor, me folklorin dhe me nevojat që lidhen drejt për drejt me origjinën e identitetin kombëtar, kulturor të kombit ton. E në veçanti, ne jemi në Shkodër, jemi në trekëndshin e kulturës kombëtare. Jemi në qytetin që është thesari i jareve dhe i çdo gjëje të bukur popullore. Por nuk është vetëm. Shkodra ka malsinë. Veriu e këtu në këtë televizion do të hedhë sytë në këtë emision mbar hapësira shqiptare. Pse jo diaspora, Australia dhe Amerika. Pra ne i kemi njerëzit kudo, i kemi artistët kudo. Ata se kanë gjetë veten këtu dhe nuk e kanë braktisur vendin, as kulturën e tyre, por në ditët që ato kthehen për të pushuar pranë familjeve, apo për turizëm, do të jetë sigurisht edhe prania tyre në ekranin e antena televizion. Ndaj ju shikoni, qëllimi dhe ideja ime në ndërtimin e këtij emisioni dhe transmetimin e këtij emisioni është që ne t'i rikthehemi fuqishëm ruajtjes, trashëgimit dhe hulumtimit të këtyre vlerave sepse unë mendoj se në të gjithë botën jemi të vlefshëm vetëm me to. Të gjitha kombet bëjnë shumë për artin e tyre. Ne shpeshherë e shesim lirë dhe e lëm atë pasdore. Sot është emisioni i parë dhe në këtë hapje unë duhet ju përshëndes të gjithë dhe ju dëshamirës të artit, burimor shqiptar, të folklorit të përgjithësi, dhe e kam thënë në lajmërimin tim në rrjetin social Facebook, sigurisht do ta themi edhe në publicitetin, në spotin që do transmetohet për para se sa të nisim të emision, që këtu është e hapur dera dhe janë të mirë se ardhur të gjithë ata që interpretojnë, ata që shkruajnë, ata që janë instrumentist, studiusit, analistët, krijuesit dhe kush do që është dashamirës i kësaj fushe. Për të mos u zgjatur më shumë, ndoshta në këtë emision të parë, unë po marrë më shumë minuta se sa më duhet, por kam dëshirë të komunikoj me ju, kam dëshirë të ju lajmëroj, kam dëshirë të ju thërras që të na mbështetni ose të na kritikoni nëse ne kemi bërë gabim që kemi trajtuar këtë emision mjeshtrit e folklorit në mënyrën më të thjeshtë të mundshme. Dhe e thash edhe një herë, unë mendoj se njerëzit e mirë nuk kanë përfunduar. Njerëz të mirë ka bota plot, ka dhe Shqipëria plot, po kemi edhe ne. Është koha të bashkohemi rreth vlerave. Dhe vlerat, një nga vlerat më të identifikuara, më të rëndësishme kombëtare të kulturës sonë, janë edhe këto kostume që shëndrisin edhe në terrin më të fuqishëm. Por duke u lënë në shikimin tuaj, në ndëgjimin tuaj, në kujdesin tuaj për ne, unë do t'ju prezantoj sot të ftuar të parë në studio. Dhe cila është arsyeja pse kam thirrë këta artist. I kam thirrë sepse këtu është edhe zënafilla e fillimit të folklorit. Nëse ne vim nga një kohë e vjetër ku është përdorur dhe guri, është përdorur dhe hekuri, është përdorur dhe gjethi, është përdorur dhe gjithçka tjetër, sot këta janë përsëri në funksion, janë përsëri në terren, janë përsëri në treg, janë përsëri në ritëm për të kaluar tek brezat që është gjëja më e shejtë dhe më e shtrejtë për ne. T'ju alem fëmijëve, t'ju alem shkollave, t'ju alem nxënësve, t'ju alem rinisë, diçka nga e kaluara. Në të kundërt do të vinë një kohë që nuk do të dimë nga kemi ardhur dhe ku duhet të shkojmë. Pa u zgjatur, ju prezantoj artistat të cilët të gjithë janë më të mirë se unë, edhe se kam koleg. Në krahun tim të majt kam Nikol Buqin. Nikol Buqi vjen nga Bajza Kastratit. Nikol Buqi është një familje që tre vlezrit
kanë lanë gjurmet e veta, por për më gjatë, Nikola do të na flas vetë. Në krahun tim të djathët kam instrumentistin i cili sot ka pushtuar hapsirë shqiptare dhe më gjërë me lojnë e instrumentave të frimor që askush deri tani nuk ka arritur këtë loj interpretimi, performanse, siç e ka arritur Gjovanin Ndreca. Mirë se keni ardhur në studio. Pretash Nilaj, një koleg, një lautar, i cili për mendimin tim, në vitet kur ne kemi qenë pak më të ri, kemi pas emër të mirë dhe na kanë dashur. Por më vonë kemi ardhur duke u thjeshtuar në respektin e njerëzve, duke u distancuar pak, sepse ndoshta dhe vetë tranzicioni, si gjitha fushat tjera, edhe në fushën e artit, ka bërë punën e vetë. Për të është një lejë, jo vetëm lahutar, por artist, krijues, njeri shumë i dashur për gjithë publikun, unë të them mirë se ke ardhur në studio. Nikol Përnoka, të tregojnë thinjat, të tregojnë fisnikria ti, a i vërtet luan instrument të thjesht, por ka 20 vjetë që me atë nuk ka patur mundësi ansambli të mos ta ketë në radhët e veta, kur them ansambli kam parasysh simfonin, si që është quajtur e rrethit të Pukës. A i sot jeton në Durrës, nga Durrësi ka arë në studio, dhe unë i uroj mirësardje. Me ju të ndëruar të lëshikuës, të ndëruar miqë, kudo që në ndishtni, bashkëbisedimi është i liqen. Por ju sonde nuk do i dëgjoni vetëm duke folur. Do njifeni pak me historin dhe autobiografin e tyre kulturore dhe artistike, do njifeni edhe me problemet, me shqetsimet, me vretit që kanë, me sukseset, me dështimet. Dhe sigurisht, të gjithë do t'i dëgjojmë edhe në interpretim. A më lejoni të ndëruar kolegë t'i drejtojmë Nikol Buqit? Nikol Buqi, për publikun, unë kam dëshirë që në këte emision, spari të në thuash si ka rrjedhur jeta jote artistike nga fëminia, besoj që shkure ke nisi ri, dhe si ndjesh sot në këte mosh për sëri. E herë, mirë se gjithme, gjënë, të rej për këtë nisëm që ke marë. Një emision, krejti bukur, krejti mirë përsa i përket folklorit, sepse si e tha vetë pare ti i fje mazdurë të kalonë, në thënë drejtën këtë folklorin, por në dash, shko ka në laja pak vite, mund shkojmë na qajna i du, i kjo mosht, po thusht, në afrësisht një moshtet vjetër, kalujem 60 vjeqat tonë. E ma ka në laj 2-3 vjeqa, ta është në punë të zudit, ato, për gjithë se si, i fje e kalonë mazdurët, me thënë drejtën, por në gjithë se si, ty herë, të rëj shumë për këtë emision edhe për këtë nisëm që ke morë, gjithashtu më dhe të zojnë, ana preka, po më bjenë mirë shumë që e ka morë ajo, se është një zojnë më të vërdet që është me admiru, dhe është femën të mënë e naltë, ku i thërë asaj fjallës. Aja ka bërë dhe mirësina, gjona, nejsen, funi, ajo pas faqen e borë që i ka hinë këti programë dhe këti jashtu dhe këtë ka caktu për mu morë me këtë punë. Ta shunë për me i rashkut, unë mi për i baje së kastratit, najna kanë që e dinë dhe ti e dinë tonë ta kolegët, po, najna kanë tre vlazën, i mogi në ka vdekë kula, pasëri, bicin lanë tjetër e kam në Amerikë, e tash këmë betë për të thushë si vetën. Këto janë kongë që na i kena knua dembe va dembe i fjallë me zyshe, me mëtë vjetër që janë kanë. Na, për rëzikë tonë, nuk kena ditë mora vegla vetën, kule e kërra le hutës. Na vegle, su kena ero faktikisht, na kena knua kongën, na kapelo, kena knua kongën, që më onë, edhe që i thunë ta kongë populore, edhe qytetare, jena mundu me i knua, ke për asysh, edhe folklorin, po, ma te për jena kanë të kongë të epike me i fjallë kongë të karakteristikës zonë, së tojnë, a kapelo e se, ama kanë që më onë, edhe në knua në përdojnë, po, janë knua kongë, edhe a kapelo janë knua dhe ndasë, ma, me thënë dretën. Qyshën moshtë vogël, me i fjallë qyshën moshën 7 vjeqare, me i fjallë se atërë, sa hapësën të njërë që shkonë klasë banë. Qyshë atërë, në kanë spikatë mësusat në të kohë, në kanë marë mësusat muziket, tash bile nuk ka mësusat muziket asë pak. Më vjenë krejtë kesë që nuk merën me këtë fushë, merën krejtë pak, që në mësë në zonë tonë, tash si një ndjenjë dhujet e tonë tjerë, kom pasë dhe i humjet malë prej
kolegut Arbendela. Arbendela ngushëllime në këtë emision të gjithë bashkë, ngushëllojmë familjen dhe gjithë dashamirësinë. Ngushëlloj unë prej kësaj studie, të kom thonë edhe në telefon, për zotin ka sa kush i s'kom knua dhe betohem zotin kur m'kje thonë, bash ma duk të veti i të manë, kajti si zok i tru mbarë, se edhe si të thash edhe vlasit pashu, edhe kësë i kytë kom pas kratë djahë, tash se s'kom pas, me kam me knua tjetër, si ma në zonë, malësis, ka kam tërë edhe tjerë, po me kytë m'ka shku ma fort. Edhe me të thonë drejten, m'ka prej punë atina, ngushloj familjen prej kësaj studio, i shala ka me jetë djelmoqat, nuk ka punua kush përveç Benit me i fjalli kytë për ju, edhe vjolla më nëti fje, por pak punojnë malësit më dhe me thonë drejten, nuk du për me fyë, kanë asë mëra nuk kanë, po nuk ka mërë, por nuk ka njërës që punojnë, nuk, janë njërës pak që i punojnë. Unë knasim kur i shala, të rivë në dukazinit, edhe këta zëtnit, që janë të të pukë se këta, se këta kanë lesha me fjale puka, kanë instrumentista, kanë shumë gjënët për bashkë, janë gjënë më shumë, është e vërtet. Ka me atë dhe prata shnila, të është me atë lahut edhe ky, pra krejt pak. Në mrekullushet. Unë për vetin, jam shumë i knasim që i he kësaj puni herë, edhe ishala të apërin zot i marë, e te së marë kjo nisëm që ke marë. Te falenderoj kanë zemra. Ne kemi filluar bashkë të ndërruar miqë, ne kemi filluar në ditët e para të jetës sonë, kemi filluar artistike, kemi qenë pothuajse bashkë, edhe unë kam lindur në Vigë, kam punuar në Vigë, kam punuar në Mjet, kam ardhur në Shkodër sa herë më kanë thirrur, po këto kanë qenë gjithmonë, kemi qenë gjithmonë me njëri tjetrin, afër njëri tjetrit, dikush ka ecë më shumë, dikush më pak, kjo është çështje që jeta ta dikton gjatë ankes. Nikol Buçi, çka ke menduar për sot me na afër? Tash unë me thënë drejtën ato kongë një gjuhë, me janë kongë se në nuk janë gjarë që nuk ka, nuk mund t'i bojnë njëri të vajzë të reja, por atë me lëdit janë, por unë nuk i kom hikë saj punë, së dhe kjo të mëra si bomba, kuptonë, por tash me i kongë, aje një gjuhë më është, po kongë. Po dhe për kongë një gjuhë kongë e forë, tash vetë unë shtire kam, po mënohë mund shë a me zirë. Ka dalë. Se ajo kënuë pritesit, ju dini shumë mirë, sa të janë kongë që janë një fitë zëshme, janë pa shoqërim. Unë edhe përqif qohëm në kongë, përqif. Unë nuk e di tash se sa po mund të realizoj me mikrofonin, se kjo janë lajfë dhe a ke prasësht, tash nuk e di. Si të duash, edhe në kongë, por atë i logarin e kemi bërë, për këte emision e kemi bërë kështë, dhe në qohë se mundësh, nuk je krejtë. Edhe kështë mërë, pa i... Të ndëruar miq, ndoqet Nikol Buçin që jena mësuar gjithmonë me e pa me vlezrit e vetë, jemi mësuar me e pa me kolegët të tjerë, por zëri nuk e kalan dhe përsëri
duket si djalë i ri, të këndovë zemra. Ja, në tri, po, kja alla i kohë e keshe, me thadere, nuk a shkua me pak, kohë dashka. Është pak, është pak... Na, ti i e dishpitor, ti dhe tonë ta zëtnit, se këta e njuhin edhe folklorin edhe zonin, ta dikur, qytetar ta muzikontat e mirë, me bo me i papo këngëtor, ku u shpërtheshin i fije u qytet e, me dhe gryken, me dhe 500 bjenera, pra, ka të pas, ka se, mi, po kjo është dhe kohë e kese, nuk ashtu a me knu. Drejt, ashtu është, ashtu është, por prap se prap të këndovë zemra, shkëllqyre shumë mirë, brava qoftë. Unë të ndëruar të leshikua si pas asaj që mendoj unë, në bas kësaj kënga a kapelo, kësaj kënga pritë qit, thot Malësia, dhe po të kishte sot kolegt, këshu do të ndote me Nikol Buqin, vjen Lahuta. Këto vërtet janë nga Malësia, por të gjithë jemi malësor, dhe të gjithë jemi vlezër, dhe të gjithë arti të japim si pas mundësive, si pas asaj që natyra nga ka afruar. Mundësit tona, dikush këndon, dikush e instrumentist, dikush lahuten, dikush atet. Sot kemi, për mendimin tim, kemi lahutar të mirë plot, kemi Onuzin atje, kemi Lulashin në Lezhë, kemi shumë emra që këndojnë me lahut, por unë e kam menduar hapjen me atë që dikur ishte dhe më i miri, për të mos dashti bëj më shumë fjalë se sa duhet në aspektin e falërimit dhe të lavdërimit. Për të ashtë nilej, në përpara se të gjojmë lahutën, unë kam dëshirë të shof a je pesimist, a je optimist, a e mirë prite fjallën time për tarë dhe këtë studio, për tarë në këtë emision, a ko di unë, si të ka shku kjo kohë, gjithë kjo kohë, dhe më thanë, kur unë të kujtoj aktiv në jetën tane kulturore, sidomos tek skena, tek festivalet, tek programet të ndryshme, dhe kam dëshirë që nga gueja jote për gjithë të leshikusit të dëgjojmë sot fjallën këshu rrjedhshëm, natyrshëm, ashtu si ti e ndjenë, dhe që të kesh me në thamë. Mirë së jetë me erurime për emisionin. Falemin dhe rëqo. Unë jem nga Kelmeni. Dikur kam fillu një shkohë muziket për arësye lasë në boshtre, për arësye ekonomike, tjera modesh të nërpres. Mandej kam ba një dy kursin atë kohë për kulturën, një kose shkollën e mesme më neje kam maru në një dek tjetër për veterinari, sa ashtu ishin kushtet, dhe më thonë drejton gjatë gjithë jetës teme, po thuj se gjatë gjithë jetës, qysh se para se me shku ushtarë, vite e para, unë kam, jam aktivizu, kam përnu punës kulturët, Kelmen. Dhe, se që dini dhe ju, na, si dhe mos, punësit e kulturës, në veçan ti, kanë gjithmonë përshim në aktivitete, që janë banë atë kohë, si që dini dhe ju, se dikur janë banë shumë aktivitete, ka pas shumë festa, ka pas shumë programe që janë banë, për shemon, na unë për vetën mund të thëmë me binjet plotë se mund të kemë banë në Kelmen, ose në një fshat të Kelmenit, për shemon, 1030 aktivitete në vitë. Mund të thoshtë që ishin këto aktivitete, si u banë. Jo, ka qenë koha, ka qenë tjilë. Se ka kenë koha, ka kenë rinia, gruri, gradë, festat nërëshme, festat e majnë, maj 5, maj ditët e shmorë, ditët e fnive, festat e nërdore, ditë linët e nërëshme, do dhe njënë. Nesën, manena, këna balë për shdo vjetë festival folklorik, nërmet zonave. Zonave, fshatrave, kooperativë dhe fermave. Fshatrave, manej kooperativë që dinë këtë dërën vratë. Dhe, si të thash, unë jam marrë gjithmonë me problemet e kulturës, kam marrë në punës kulturët. Praktikisht, me kam, kja është një lahuta, është një instrument i vjetër, shumë i vjetër, dhe dini, këte e kam pas, me thanë drejten, e kena pas tra që i kem një dhe prej të parë vetë.
kanga, me 90% është me trashegimni, vjen. Të në kanë lanë tre ditë partë. Jo se kanë kenë lehutartë shumë, po... E kanë përdorë në rrasë këzimesh, në rrasë të përdorë gjithmonë. E kena pas gjithmonë në shpi, dhe e kam tre ditë pra prej parë vetëmi. E, unë kam marrë pjesë me këtë lahut, disa aktivitete. Në Kilmen, lahutar i mirë që ashtë të lësot, po ishte dikur, vlasë, ishte Jonas Delaj. Jonas Delaj, po e përmenda, lahutari, e përshtesim. Maj mirë. A i do jetë dhe ajë, sigurisht, në studio. Në i zhjithë trevave shqiptarës, jo, ma në Shqipni. Dhe aja është pak maj malë me moshë se sa unë. Unë kam fillu me kënu me lahut shumë mastina dhe anëroja unë, thosha, a sikur mund të arris me kënu unë si Jonas Dela. Sepse aja ka kënu në disa aktivitete të rëndësishme në atë kohë. Ne për salat më laja, si në bere dhe në teatrë të opër, si një në dhjene. Dhe funi unë e ushtrova lahutën, kam kënu me lahutë, kam marrë pjesë në disa aktivitete, tësë kam kënë festivalet të Gjirokasës, si që din ju, këna kënë herë një funit unë... I ndërruasht me qmim? Po, kam marrë disa herë qmime, po, kena marrë disa e shmime, më thanë të drejten, në kanë dërësu me shmime disa herë në Gjirokastër. Kam kënë në ohërë në festival balkanik, kam kënë në Jonas Delën, kena këto një kangë duet me lahut, për mujnë për Halilin, në kanë prejtë në atë kohë, që ashtë zakonë ishtë mirë. Kam kënë në festival në Lyon të Francës, këna kënë me malësinë e madhe, se fitu me vend të parë në Beratë në atë kohë, me shku në e. Kam kënë në partinë e punës në Zvicër, këna kënë dy herë, kam kënë Gjermani, kam kënë në vendet skandinave, në Suedi, Norvegji, Finlandë, Danimarkë. Kam nej edhe atje një muj me grupin e përmetit, me sazet e përmetit. Dhe një qift, jem dy vlazë, dy binjak, dy kosovartë, që ju thoshim na, kosovartë e krujës, si ishim. Ka qënë në vlezit Smaili, po, nga lashin. Nga lashin. Dhe, pa, pa, na, dhe, endere, sa bahi, bile, i përshnes shumë, dhe në boza shumë mirë. Dhe, si me thonë, kam kënë në bursat Turqis, kam kënë dhe tjenë festival balkanik, i kësë është në letët të nautë të një, që tonë kam shkullë në Amerikë, me njërin Salimani, ishëm Valdete Hoxha, Liri Rasha, unë dhe Salimani, dy rapsët, dy kontarë, këna nej një turnej në për Amerikë rrëth 7 mujsh. Pra, gjithë jeta e ngarkuar me një vargë. Me thanë të drejten, i kam bënë gjitha këto, nuk është një gjamë halë, se komonë një kushe di se qa. Nasë qenë artista, na jena, si shtë thotë, na jena një rapsët popullor, që ka të radit një instrument, apo një kanga, apo një gjamë, se artisti është fjallë shumë e malë, me thanë, po menoj se kam dhonë di qa kontribut. Menoj se kam dhonë di qa kontribut. Dhe më të thonë dhe drejten tash 27 vjetë që është mëllë këtë shpia kulturës. Këto deshat ndalim, si ka shku gjithë këto dy dekada e gjysë pëtuese? Ka 26 vjetë që është mëllë shpia kulturës
Jo, në kënë mënë për në tonë Shqipëni që s'ka funksionu ma, kultura që i dole është dhe gjahë brevat, që as edhe një herë ku në një përdoro, unë nuk kam filmos. Me thanë që kënë njëri... Meriton të ftohet, të shpërblehet, e tjere tjere. Meriton të jazem një punë, ose një punë. Se ka rëndësi, ka rëndësi shumë të madhe që se në... Në malësit madhe, dhe në kelmen, është një treu me shumë... Me pasuri kulturore. Me pasuri shumë të madhe kulturore. A tjetër shirë që aplikohet logu i bishkës, nuk e di atë ftojnë, në shkonë ndurje. Qa të ke që ka kjo, du të me thanë shëqyr që kene njerin, dhe është e mujtën që ketë t'ja umësojnë breza vetë, që mos të harrojnë. Bravo. Qa është një... Gja shumë e vogël, një gja shumë simbolike, nuk është ta si gja. E gjithë bota për kulturën shpenzën, investën në Shqipëni. E vlerëson maksimalisht, e vlerëson, shumë e vërtet. E vlerëson dhe investën për kulturën, se po humi kultura, thot, qa më duhet mua, thot, kom jenë. I kom pa kulturë, pa vlera, pa histori, pa tradita, qëfarë? Shumë e sakë. Shumë duhet e se qënë, pra, investon që mos tumin kulturë dhe tradita dhe vlerat. Këto në Shqipëri në dhe kundërta, këto i venë kamën. E kundërta, me pak fjallu, këte e trajtova pak në fillim dhe për të them prapë, është jam me ty në linë, që kujdesi institucioneve, ne falë zotit që ndonë një njëri i mirë që ka ngellë dikun dhe në afton, në respekton dhe në nderon, por ajo në fundë-funit është privatë. Po kujdesi ose vëmendja institucioneve ndaj kësaj pasurie, ndaj kësaj specie në zhdukje do të thoje, sepse në fundë fundit, nëse se lam dikujt, mbaroj kjo punë, do dëgjojnë kaseta, do dëgjojnë DVD, do dëgjojnë, por nuk i kanë ma njerëzit. Kështu që ndaj, unë e mendova, duke pas parasysh që këtu do të vinë, po them do të vinë të gjithë, se cili do ketë, fatin dhe mundësin, jo se është të shku në CNN, po për ne është CNN sepse ne komunikojmë me 1 milion njerës nga kjo ekran, nga kjo dritare. Dhe duke qënë se është e vlerësuar këshu, do me thënë e di që se cili e ndjen vetën mirë kur vjen këtu dhe promovon vlerat e veta. E në këtë kuptim, unë thashë që kisha menduar që kur kam ba preventivin e kam paraqitu dhe është miratuar që të klahuta do nalim të pretashtilaj, jo pa qëllim. Të gjithi kemi të shkëllqyrë dhe gjithë do vinë këtu. Por në këte rast, pretashtilë kisha dëshirë që ta dëgjë dhe i herë drejt për drejt, unë edhe publiku shqiptar me një kangë të cilën ti zdi qëfar ke menduar, është drejta jote të qoshtë e publiku sone qëfar të doj shpirti. Trupin e tonove në dau me mur, dyshë në dau e shi.
Këndovë zemra, kërëtashtinat këndovë zemra. Nikol Përndoka. Nikol Përndoka. 20 vjetë, edhe në punë të tjera, edhe familjar, por edhe artist. Artist pak e madhe. Fjala artist, edhe unë, e tha për tashi shumë bukur fjede, edhe unë nuk kam qef ta përdori shpesë, sepse jemi mësu duke të gjuhë këto vite, i madhi të mdhejve, yli, hana, nuk e di qa ka ma për tej. Po, ne jemi ushtarët e fundit të këti lloj arti. Sigurisht, unë do të kisha dëshirë të paktën për publikun para se të marrish rolin që ke për të performu sot, të na thuash nga vjen dhe sa vite ke që e përdor gjethi. Të fundi nga fushuarësi, në faktë si fshat janë nga qafë mali, po shtrejnë arse aksë mali është e madhe djerën afer fushuarësi. Fushuarësi, po. Edhe thamë fushuarësi. Bile aty ku kam pas shpinuar është fabrika bakrit sëtë po. Në fushuarësi. Vi nga e fshat, sharët e fushuarësi kanë qenë gjithë morën kanë pas një aktivitet të madhë. Se ka pas dishnë edhe njerës, ingjiniera, doktora, është ndër fabrikat e mëdha të përpunimit, jo vetëm bakrit, po edhe drurit. Do njihet një droni më shpejt. Njihet kombëtarisht. Bakra bakra. Ju keni qenë pjesë aty ansambli në fillim? Unë kam qenë, unë si punë kam pas punë tjera, e marrë me mekanikën e me torna, me kësenësh. Po, kur fillojnë ansamblet, shkova dhe unë, se vlaj mali jemi, i ka pasra shifteli, se
Dishë më dhonë mirë ashtë cilishtë, kënështë nga ka hershët e përdasën të përsenë. Përfundimisht, u kriju ansambli, i madhe në shyti, pa vdekshmi në shyti. Po, është... Na kishte një gjuni e të shëtë, dhe thotë mund ardhë me në ansambli. Edhe, shkojën e marë pjesë në ansamblin e në shytit. Vazhdojmë, ato provat të senet e mirë, tha, dakord. Fillojmë, shkojmë festival, kam qenë në festivalet Gjirokastër, gjithë festivalet. Gjithë festivalet? Gjithë festivalet. Kjo është shumë rëndësishme. Në të gjithë festivalet që janë bënë në kojnë e partijë sponsë të të shumëra parjuk. Normalisht janë shpërdalë, njerëzit janë ka ndryshuar gjithçka. Edhe gjethën, me thonë drejtën, nuk e kam pasë për dorë. Po, onë në ansambl kisha edhe kënosha me me grupin, me grupin. Ke luaj edhe instrumentin, qiftelin? Edhe qiftelin. Sigurisht e gjetin. Edhe në vallët e pikë merrsha pjesë. Duke pas gjitha këto, kur bëm ansambl, grumullimi, vjen edhe një Dezef Biba, djali dashëm. Është vërtet. Ai pikë gjestës. Aha. Edhe unë tashti të pas tonë të veprime, thosh hajt, ma mirë zhjetë, thashe sa shiftelia u shakër dhe ke shiftelia, hupë të zionje, ma të letë, të shkuar të kamë, të shkuar të valja, të shkuar neje, do kishë mësi me më, edhe fillove mirë zhjetës. Mëse i djali dojës, si e përshnesë në që ose kohë të... Pa sigurisht e do të ndjeki, sepse... Ishte talent i rallaj. A ishte talent, edhe e mëse i më mirë zhjetës. Teshti, zhjetës i bini shumë njerëz, por... Unë arrita mu, me gjithë të mësu djali dojës, mu intonu me orkestrë. Me orkestrë dhe ti ke met gjithë mund pjesë ansambli të Pukës po, me gjithë, po. Edhe unë atëherë vazhdova gjithë në gjithë mund. Me ansambli në Pukës, thash ka marrë pjesë gjithë në festivalet, këna shku në kojnë e partijë sponsë në Malzi. Po, ka qënë në Levizë aty e në Kosovë, gjithë ande, po një grupi për zjedhë. Këna shku dhe në Egypt, me një ansambli, në një festival nërkomtarë, kemi qënë në Egypt. Ma si ka pasar demokrasia. Edhe kam vazhdu deri kur u me dhëm të punë. U shpërban. U shpërban. Po kohët e fundit, ti ke levizur je në Durrës, a ke pas në një rast që të kanë ftuar jo thjesht pukjanët, se ne ftesat i marim nga drejtimet të ndryshme. Ka. Nuk ka rëndë si artisti ka kërkesa dhe ka dyrët e hapura ku do, si pas interesave të vendit ku kuftosh, po kohët e fundit, ka ra me përdur gjethi? Ja, pak. Ma pak. Pak. Qa ke menu sot për ne, për publikun? Sot, më të marrë me melodi kange. Shumë bukur, ne ka rëndësi që gjethi, si një element folklorik i vjetër, e ndoshta krejt primitiv në pamjen e parë, doan, kur ka filluar, por ai sot është i rëndësishëm në orkestër, po është i rëndësishëm edhe kur luhet, sepse se luan kush më. Ja, ja. Nuk mund të gjesh njerëz si që tha pretashi që e përqafojnë lahutin, e përqafojnë gjethin, e përqafojnë edhe qiftelin, edhe se ka plot, por i kanë qenë jashtë vëmendjes, jashtë kujdesit dhe ka dominuar arti tjetër, i cili ndoshta edhe ai ka pas arsyet e veta, sepse ne këtu nuk kemi ardhur të trajtojmë as kohën e munizmit, as kohën e diktaturës, as disiplinave që nuk janë model i demokracisë dhe nuk merret me këto punë. Edhe ne kemi ardhur që të kuptojmë që në qoftë se është përdor fjala disiplinart, ajo do jetë gjithjetër, sepse nuk mund të funksionojë ndryshe. Ne kemi ardhur se duam të lëmë diçka për fëmijët, janë pikërisht këtu që na filluar, këto janë fillimet. Dhe ne kemi dëshirë pra Nikoll Përndoka për ju të ndëruar të lëshikus, edhe për ne që jemi në studio, një melodi nga këngët të cilat ti ke për zemër që e lunë me gjithë. Dhe që ndeshë me thonë dhe një dy fjallë. Po. Gjethë nuk është një vegëllë, ku shë disë qa. Por, kur më pyqë, ku qërë vegëllë e beti, thë shumë i bëjë vegëllë, s'ma djetër në botë. Kur zërshim zethën, o hapë dëshit, zethë është më të nëshë. Jo, më shumë, dhe se pesën kush e gjirë gjethja tingull. A shumë interesant, shumë interesant. Unë i bitha shumë vegjës më djetën bërë. Shumë interesant, shumë interesant. Unë kam dëshirë të për publikun, dëgjojmë dhe sigurisht që ti ke edhe i kolegë këtu që është bërë i madhë me këto instrumentat frymorë dhe gjethin e ka për zemër, ndoshta do të bëhet ndo një
ku di un, ndoshta të keni ndërhyrje të vogël gjatë interpretimit ta. Edhe kur rrashëta në ansambl, të shoh dinë që bravo, më vjen mirë shumë. Urdhroni pra. Kjo vjen nga më vjetër. Respekt, unë jam mirënjohës që ke pranuar, jo ke pranuar, po që ke ardhë me shumë vullnet, sinqerisht që kemi ftuar me shumë dëshirë, dhe të jemi mirënjohës për gjithë atë që përcjell tek audienca jonë, tek shikuesit tanë, sepse na kanë munguar, po na mungojnë. Duhet t'i rikthejmë, të gjitha duhet t'i rikthejmë. Gjohalin Ndreca, më erdhi rradha me fol me ty. Të ndërur të shikus, ju thasht të fillim që instrumentat frimor kanë gjithë njeriun. Dhe njeriu ka zbuluar thesarin e pasurive që ata përcjellin tek publiku dhe tek njerëzit. Unë e kam thënë disa herë në mediat të ndryshme, kur më kanë thirrur për të me pyetur për këto vlera, që Gjovalini, ne kemi zamare gjithë plot, kemi njerës që u binë pipzave, që u binë instrumenteve të ndryshet, frimor, fyllit, bilbilit, të tjere tjere. Por, nëse i doni të gjitha të luajtura nga një artist, që po e përdoar me shumë dëshirë këtë fjalë, një artist është ma i njohur në gjithë hapsirën shqiptare thash dhe me gjërë kudo që në botë, sot teknologjia ka arritur, është Gjovalin Ndreca. Unë, zotin Gjovalini, je në Shkodër, je në antena televizion, ke qënë dhe në media tjera. Publiku nuk është se nuk e njevë Gjovalin Ndreca, por që mirë është mendoj një kronologjit shkurtër mbi jetën tanë artistike dhe arritit deri sot në këte studio që do të performosh për publikun ato që farë ke menduar ti. Mirë nama dhe mirë sugjetët gjithë shkodëllusën, shkodëranë, përshnetje. Përshnes nga zemë është gjithë frokën, nuk është hera po është që po organizën, po është treta hera që po organizën të aktivitet me shumë vlera komtare dhe marë komtare. Më një rëndësi të jakështë zakonëshme. Ashtu si që vizitohë me bjeshtin e malë të lahusë dhe bjeshtin e kongës, Niko Puqit, bjeshtin e gjethës. Trashëgimia e folklorit është amaneti të parëve tonë. Një komë që harën folklorin, ai komë harën gjëgjohen, edhe është dhe degradimit. Pra, nëjnë artista nga falë zoti, instrumentista, se artisti e ka një koptim të plodhë. Në linjën e vetë, se cili bën artin që i takon dhe është artist. Në linjën tonë, kemi pas fatin matë mëllë, se të gjithë nësë jemi sëtë të në këtë sofer, mëllë, falem në e gjithë frokut, ne kemi me gen, duke mësë jau arrullë parve tonë, që ato në kallan të shikimi, në kallan në manet, brez pas brez, në këtë të shikimi, sa të mëllë, do të arrisim, e ta të shikujmë për brez të tonë, do të thëmë diçka që unë nuk do të foli shumë për qëtë ndemë, se kam dhe në emisione. Plot, një një. U pa në legend, për qëtë ndë artist. Ne kemi një plat, unë kje tjetë gjithë të artista, dhe artista që do të dinë, mas në ka një shekull që janë, që merën me këme, gjithë shekulli që merën me këta aktivitete, por unë do të falë në rëndërëj, edhe i përgullim të njëtës, jetën time sa që më gjallë, artistit pa vdikshëm, që do të metet brez pas brezit në shidi. Për instrumentat dhe për orkestrinën e... Një, falderej edhe po kjanë tonë, i përshnes po kjanë të mi ku të qenë.
Mi që zemër. Do të kemi fatin dhe rasin që ti kemi edhe këtu që pa, do të laborojmë, do të të shojmë. Dhe më gjithë 4500 amator dhe valtar me koreografin Rza Hoxhën, që ka pas dim 4500 që kanë kalun në përmes dosh, nuk shikit të sapë, respekte për sapër e nukin. Përshnes nuk ta hinë që kemi pas shef muziket, buk, përshnes Bardil Hysen. E shumë shumë njës në rumë. E mësus të... Nga këtu kanë fillu sukseset të uja, do të ta. Shkodës po... Këtu ka filluar Gjëvalin Ndreca që të shkëlqejnë... Në... Mërësht me tjerë. Nuk kam qenë maj mjeja se... Unë maj mjeja më bëhë se kam pas fatin më të mundë si kam një afer nuk shqitit. Po... Nuk shqitim nga majt afer, nuk shqitim nga dhanë zanatin, nuk shqiti edhe minë mëra pa falë gjishë të temë se unë e kam pas me genë. E du me shpjertë këtarë. Leglët i bëj vetë. Unë kam arrit në ushiti që të amarë zanatin e ti më përbjër të shqirë si desë. Të falenderoj me shpirt ti, legendat e folkut shqiptarës, se ti mbet është një legendë që do së vërtet të ka dhënë populli, të ka dhënë i ngjësuar nga shto. Të falenderoj. Unë do të vazhdoj me shtë vegla... Të shi, cili ishte dallimi, që desha unë të veqoj të këti? Ti ke mësuar Bilbilin, po flet për Bilbilin, po flet për sekretet atje, mënyrën si ke përvetsu këte profesion. Po këtu ke rështuar një 10 Bilbila, Gjovalin. Dhe qëllimi i jonë është me ditë si ka narë këto, qësh është kjo, si i përdorë, si ke fituar publicitet, ke fituar respektin e publikut duke i lujtë gjithë për jerë, hish njerin e mërë tjetërin. Aje që rruga si zgjodha unë, unë bëna Bilbilin do. Doja kja, Bilbilin do. Pastaj, me rallë. Mas duhe së mora Zamorën akur doha më do. Zamorëja, që i kishëm të pothuji se si punë milëtë e orkestrë, që nuk u kërjen të një pahotë shumë shkuat. Në sekund lesha Bilbilin ka pëshë Zamorën, po aprap jehona Bilfilit në dosë e ka pëshë Zamorëja. E mitimin e zogu të ka shë kërjohë një orkestrë në vetë vete, edhe kështu vazhdoha. Qa ke mëndu për sotë? Të shihë me qenë se më barë kolegu jemi në Rumë, nga Puka. Në këllë për loka. Do të bëni diçka të shumë për bashkët? Një minutë? Do të bëni një improvizim të vogër. Bravo, shumë bëgër. Shumë bëgër. Në këllë do të bëni tërmale, konë të pjetë, unë do t'i përkështatëm të një zogën e duka gjivit. Ne ju ndjekim, ne ju ndjekim. Për ju është ekrani. A vazhdojmë me pjesën tënde? Po. T'ja u tregojmë edhe një herë ato që ti ke krijuar sigurisht kohët e fundit, se unë jam i bindur që ti s'pushon asnjëherë.
Të lumshin duart, faleminderit shumë. Më duket se keni dhënë një pjesë të bukur të cilën kam dëshirë ta interpretosh më një herë atë që na afrove live. Të lumshin duart, faleminderit shumë. Faleminderit edhe për ju. Nikol Buqi, jemi në vazhdim të emisionit, por
E mendoj se përpara se ne të ta mbyllim këtë emision të parë, e mendoj që të gjithë prezantuam diçka nga vetja jonë, performuam diçka nga vlerat e pavdekshme që luan nga ju dhe që e kanë burimin, që e kanë origjinën tek populli, që e kanë origjinën tek tradita, du me ditë, a ke ndonjë plan për të ardhmen tale? Ti tha jam 60 vjeç, por në fund fundit vitet me u plak ne kena në mend kur do na vet, jo kur na thon të tjerët. Sepse zëri i tij ishte bilbil dhe unë të shoh të plakur kur ti nuk mund vish dhe s'pun këndosh më, atëherë them ka mbaruar një gjë që çes jam unë tash na tash edhe pore me gnua në me gnua me bo me kanë që e ushtrojmë këtë punë, zoni faktikisht po ushtrove nuk të lenë. Me bo me e lonë, a i të lenë. Mire po, unë të thashe dhe pare, unë ka një vjetë që i s'kom kënua. Me të thonë, burë është. Shumë e drejtë. Nuk kom kënua. Bile, bile të thashe dhe pare, që i s'ka ka dhe këtë këtë kolegë, me të thonë drejtë në modhim, se me kanë i njëri jemi modhim. Bendele, a dhim gjithë kuj, po, unë s'kom mujtë me kënua si burë, ata dhe kom shku një dozëm, kom kanë një dozëm, film as dhe kësi, më bon me akshu, i thash nuk mund të nejtë. Së mune se s'pa banë zemra, i thëmë se diçka më duket se kam mogu, ta kuptën, nuk. Ka qenë e papritur për të gjithë ne, për të gjithë ne, unë jam... Ja, ishte papritur për shpit veti, edhe për rëmë vet, atyre edhe për shësit. Edhe për shësit, edhe për kolegë. Por, tashi, unë me të thënë drejten, plone. Na plone, plone, ko njëri më regjën për puna se ku mundet... Duhet mund pështet diku, duhet finansat, duhet... Duhet kem pështet diku, duhet kolegë, duhet... Ka herë kur bëhet një aktivitetit të në malësi, bëjnë një aktivitet, da ka rështu ka herë i shua këptën, por si tha pare pra të shi, janë bëme me ka 10 aktivitete, 12 aktivitete në vitë, më rështu tinë. Për shdo muja bëhet aktivitet në bëjtë s'ka sotit, për shdo vitë, dikur. Tash s'ka, nuk s'ka kur të bëne dhe, i ka shumë. Por na, në që ose ka kërkesa, ka na, alo, mundoh na, bravo, nuk dërzoh na fërt kolaj. Në qafë se ne vendosim na i ditë mu mbledh, dhe zamë, mu mbledh, jo në studio, po mu mbledh në një vend ku të kemi dhe publik. A jemi të gatshëm, a du t'jemi të gatshëm të i përgjigjëm? Normal që jena të gatshëm e na. Sepse në këte emision, ju duhet a dini që sot, sepse gradualisht dhe të ardhmen duke ecur, kadal-kadal, duke u prezentuar në publik, duke arritur që ne të edhe të bëjnë një emision i cili të daloj nga të tjeret, sepse unë shikoj plot media që kanë mundohen folklorin ta shumë dikush najon, dikush shtri atje, dikush në kama në egnej, mirë po e vërteta që ndronë që kjo ka një formë pak më ndryshe, më ndojun. Dhe duke qenë si jemi në filim, jemi krejt original, jemi krejt pastor, jemi krejt, nuk do të ngarkojmë studion me, si me thanë, me shumë element për një herë, por do vinë grupe, duete, trio, kuatro, si që janë, edhe derin 10 veta do t'i bimë në studio. Qeshtja është kjo, që ne gradualisht do fillojmë të ndërtojmë edhe disa element të tjerë të emisionit, si konkurimi, midis nesh, si organizimi dikun tjetër, po nga televizion, antena televizion, po nga ky staff, po nga ky drejtues, po nga ne, dhe unë mendoj se duke ecur dhe duke zbritur nga ki katë ku jemi, e duke rënë me kam në tokë dhe duke ecur, ne jemi ata që i bëjmë njerëzit të ju atërheqim vëmendjen dhe të kthejnë dhe njëherë të nashohin. Ndo është ta pak të lodhur ne, po pas nesh do kemi një brez të ri shumë të fuqishëm që do t'i përcjellë këto vlera dhe jam kam bindje që nuk do mesim kur në klasë në kuptimin e performimit të këtyre vlerën në qofë se ne i përcjellim natyrshëm të kata. E këte desha t'i thamë Nikol që unë e di që planet e kam bedur për të pyetur për planet, po planet deri të shti, planet tona nuk kanë qenë shumë të sukseshme dhe unë jam i ndërgjeqen për arsyn përse. Jam unë dhe jeni ju. Por që nëse do t'a quajmë arsyn, bile është privilegj për ata që ne që e dëgjojnë këte. Por është e pa arsyshme për vendimin tim, sepse unë nuk jam kundra as një loj aktiviteti, as ju, as një loj gjuhe, as ju, as një loj kulture, as ju, po kur vinë puna, ne të përfajsojmë i dikund, unë e mendoj se këto instrumenta du të mi marrë me vete, sepse
sepse ata për këto pyesin, nuk pyesin as për të vrarë, as për vrasës. Nuk pyesin as sa u vjell, as ku shkoi, as ka shkoi. Dhe ne nuk kemi lidhje me këto, për fatin ton të mirë, ne jemi njerëz që ekonomikisht nuk kemi pyetur kurrë, por jemi më të lodhur nga të gjithë të tjerët, po shpirtin e kemi shumë të pasur dhe ndjenjat dhe forcën, pasionin për ta dërguar përpara këtë lloj pune që unë mendoj nuk është e palodhshme, por unë i falenderoj nga zemra të gjithë artistët që sot në emailin tim kam 30 grupe artistë këngëtarë që janë lajmëruar nga Kosova, nga Malizi, nga Zvicra, nga gjithë anët, nga Shqipëria. Ja nesër do kem librazhdin këtu. E pas nesër do kem përsëri një grup tjetër. Diku do shkojmë të filmojmë ne. Unë e pyeta Nikolën me shumë dashamirësi dhe ndoshta të kërkoj ndje se të ngarkova me këtë, sepse kur i thut jetit çfarë planesh ke, do të thot këtë mundësi me thënë diçka që se ka mundësinë, e ka shpirtin, e ka zemrën, po se ka mundësinë. E megjithatë Nikol, na nuk do të ndalemi, nuk do të dorëzohemi dhe nuk do të pranojmë që të bjem në pesimizëm, sepse ne vetë kemi ardhur deri këtu. Fal Zotit dhe në miku të mirë, në shoku të mirë, në biznesmenit të mirë, ndonjë njeriu të mirë si zonja që ka hap derën për ta kriju këtë mundësi dhe prapë do të ecim. Ne do ecim. A prandaj tha çelë pore, ajo ko i merit vlerë. Ja është zakonshme që e ka anë këtë punë. S'ke në, si me thanë, shumë dëshirë më marrë. E ke morë për sipër, po lajo që i ka morë prapë, lajo që i ka morë këtë punë për sipër, përroj kjof, e falneroj shumë. Po nëse s'na kryon të mundësi nuk do ishim të. Gjithë ta kolegë që kanë morë këtu mas nesh, i falneroj, i shala jo prinë zotë i morë tonëve, po jesë morë puna. Të rujtë zotë. Qatë vinë në këtë studio, të tonë qatë vinë mas nesh. Edhe këta kolegët e mi i përshnes 8-4, 8-3, edhe ty me gjithë ta prane, ta që se janë vlera, aja është lahutar, që aj pasë e vënsushëm, kjo është një nërë, si thot, aj nërë vërtyvjës, më të mirë që i ka Shqipnia, i kjo gjevalin në rësa. Po, për ka krye, po, për nuk njëtë sot, për njëtë tashtavjet e vjetë, me ato vegla që u bjenë kjo, me ata bilbila, me ata, aj pasë e vënsushëm. Pasë e vënsushëm, edhe Nikola nasoli vlerat. Me zjedhë që thashpore nuk i shkot me një kuj, se me i këtë zjedhë kë, me i të zjedhë kë banat atinguj. Thot ato rajë, thot sako, pra me i të zjedhë kë banë tinguj. Pra dhe vegla ma vjetër që jështë. A ki dëshirë, Nikola, jo dëshirë, po do kishim dëshirë ne, e do kishim dëshirë dhe ata që nga një gjojnë. Që të kam betë diqka marak që të nga interpretosh. Me atë forcë, me atë shpirë që kesë, me shikoj që është. Unë kam dëshirë edhe pa një interpretim të ndin, si që quët dhe gjuën muzikore a kapelo, po pa quët... Pe, mënu me kënua dhe i kongë, po ato faktikisht të thashe dhe pare, këte janë kongë që du të me kënua pritesit e me... Shumë e drejtë, shumë e drejtë. Me zonat fuqishëm e tashë. Po ti ashtë i fuqishëm sa pret edhe qëtë. Nuk jam kanë i fuqishëm, si kur ata që kanë fuqishëm, kanë di. Po më njëmë edhe... Të këndof shpirti. Mu i shumë sa dhe pak me e me shumë. Këndof zemrët. Pasha i turku të pas ka thane, hej me hetet, zdini sultani se kuja me, hej me hetet. Zdini sultani se ku jame, hej me det. Dini sultani se ku jame, hej me det. Në mali si të mole nisti kame, hej more. Mali si di mole nisti kame, hej more, hej. Buk nuk kam asjert farue, hej me det. Prej balotit im janë verbue, hej me det.
të hotit le të grudes, hej, mare, hej, spoj bjen gjuj topit as pushkes, hej, mare, hej, spoj bjen gjuj topit as pushkes, hej, mare, hej. O viket i pasha me hale, hej, me dhe. Smur ta shtroj malisin e male, hej, mare, smur ta shtroj malisin e male, hej, mare, hej. Faleminderit. Nikol. A mund ta jap një... Po, unë... Personalisht. Keni marrë një iniciativë për mu shumë të vlefshme. Për me ngrit një artë që ka qenë në shurje. Shumë e drejtë. Edhe ty të lëmët e të rëjë suksese, e pon të mbarë, edhe si fatë ju, a keni planë për më qosë e nashtë në fjerë në herë, në qosë në gjallë dhejmë. Falim derit shumë, unë do të kemë, të siguraj që do kemi rast, do kemi për para ditë të mira. Për të ashtë i lejë, nuk e di nemet në gjuhë 3 herë, 5 herë, 10 herë, ne dhe gjithë publiku, do ishte knashtia jonë, do ishte e vërteta që nga ka marrë mali, shkurt nga ka marrë mali. Për të mos dëgjuar këto, e kam fjallin elektronikën, se të shjeshtë YouTube-je ka një mi mënyra për të arktu njeri ju, po këto që janë drejt për drejt, dhe këto që janë live, dhe këto që janë, janë kështu në këte formë originale, janë shumë shpirtërore, janë shumë, do me thënë se janë shumë me vlerë. Qa me ndonë ti, si me ndonë ti këto kohë që po vinë, të pak të ndëri këtu ti i refeve të gjitha dhe unë jam pjese e bisedes dhe vujtjeve, po nëse mund t'i quajnë vujtje, sepse vujtje janë kurvuar shpirtërisht, të gjitha tjera të binë poshtë. Dhe nuk t'hat as buka si duhet, as uj nuk të pjetë si duhet dhe as gjë nuk shkonë si duhet. Po mendoj se me dasht ne, prap me dasht ne, të gjithë bashk mund të ndryshojnë. Të ke shumë drejtë, po që e bënë të pyte, po jam shumë pesimist. Nuk shikon, do më thënë. Ja, si gjo. A, si gjo. Ashtë që janë, ashtë në degradim. Ska lollë këtë. Smerët kush ma me këta, pa që mërët ashtë ti. Marë, merë nësa, merë në ratë ashtë ti. Po që mërët, ato janë paqavure se smerën me këto. Nuk janë pekresh pra. Se me marrë me ti, do të një shekull me falzoti një talent rral që do t'i kondër me lahu. Ashtu i quen... Si këtën janë uzdelej. Si këtën shumë kantarë. Pekresh pra, ashtu i quen ata dhe... Ato janë paqavure se nuk e respektojnë këtë lahu. Nuk merët është masët është gjithë që e biznes marë vëllën ka marru e... Marë, marë, i ku këtë në falkot. Isha të thëm një bërselet shkurt. Të thëm një bërselet shkurt zëtëni. Po, urdra. Kisha qihë pire dhe me mnija i shoku. Isha të ne 2-3 shok bashkë në një venë aty. Kupim kafe dhe erdhe një zëtëni me fotokopu një letra të taj shoku. Në tjera më tako mu o, thot, urime, thot, të lumë, thot. Për e ta shnila të lumë, thot. E të lutëm, thot, atë lahut, mos e le mazdoret, thot, knaqëm, thot. E qanë, thot, atë lahut, thot, të lutëm, mos e le mazdoret. Ky shoku jem që i kisha me vedin aty, e shëf me kuriozitet, atë në lej, thot. Qa thumër, thot, qëfar lahutët, thot. A din të thot se lahutën e qift e lidhë, thot, ja kena qitë derrit me kohë, thot. Ti ndanë mu matë, pa me cma, di anë bunë dane, i thot. Merë me menë, kajnë dhe sa e ka zlerësuar. Ti pytë,
Ti na bon një pyetje tash se e bon aty 2022 i thu ça projektet kine të armen. Ane na është pyetje të me drejtë e bon paç. Çfarë projekte shkenë na ça jenë na sjenë na i vi pas nuk jenë artistat mëlejna me bon projekte. Ça projekt me bon një kongë me lehut me ramas darë këti natat ju kur të kemi fezë dhe gjallë. Si edhe njerës në për projekte për gjallë dhe të me kemë të famë shumë shumë. Dhe të i bon njëkin në sena. Projekte të kam marë përsi për profesionë. Jo, jo, për tash të gjallë. Unë fajtoa me ty... Jam shumë pesimista. E kuptoj, e kuptoj. Të gjitha i kuptoj. E dhe ti e kuptojnë si... Ashtë të vërtet, po. Ashtë të vërtet. Është shumë e vërtet. A mos kemi edhe na një tëmet, zotëni Pretashi, a mos kemi edhe ne vetë artistat një tëmet të madhe që si jemi me njëri tjetërin, nuk jemi fort të kombinuar, nuk jemi fort në shamirës, kur shojmë që tjetëri jetësën e... Më nuk kemë borë, o zotëni, a di që jena popër e më fukarat në botë në mërë, zotëni. Mërë e punë, mërë. Shqipnia është si gjungla. Iko e. Si në gjungën jena Shqipni, jena popër ma fukarat bot. Ma fukarat bot me një standartet ma dopta që ka popër planetit u ki ka Shqipnia. Është vërtet, po gjithësësi unë them nuk jam dakor që të bim deri këtu dhe më dhanë sa të bim, se ne jemi që e bajem. Nuk ke fuqisët një rapsët popullore, se të thashtë se s'ka, nuk qohë në artista, një rapsët popullore me shku një aktivitet, nuk është i zotin me shku mërë, s'munët me shku, pëse nuk ka, nuk ka... S'ka pare të rrugës mërë, shkurë, s'ka pare të rrugës. Sot edhe të kërkojnë me shku me ba një televizion, me shku të thot, ta që s'kangën thot, mëra pare të thot, pjerë 2-300 euro thot të nëzirë e kongë në televizion. Qa është kemë? Televizori duhet me ble, televizori duhet me ble materialin, me ble këngëtarin, me ble rapsodin, instrumentistin, me ble me paraj. Po jo me lanë pare me do në televizor aty. O, mi këndëruar. Me thamë, s'ka vlerë, ma nuk ka një dhe nëzirë. Marë këmëtarë, televizori shqiptarë, këtë punë që pa banë gjënë vroku, a shte banë fare, marë. Po si me në potesi me përshkojmë e zotë legjoni, në përshkojmë e njëherë nuk në fëtën televizori shqiptarë mërë, si e ka për të dyrë për qdo artist, për këto vjekla, për këtë lahut, për atë gjethë, për këto bilbila, për kanë galtojnë në gjënë froku, si kanë nëmë i të mëjtë tërka dhe kanë nge 5 gjërkongë, si kanë metë simbol. Njën regjisor në shqiva, tëtënore profesion, batë një seminarë. Kaj ka Gjerbin, kaj ka Muja Lili, kanë Hapë për filmin e, fitëm të endrin më të malën e zëtë njëmë të ramë. Ne asë të ne për 10.000 lekshë. E shumë e vërdet, e shumë e sakë, shumë e vërdet dhe mu me pëlqen debati se... Na kina po festivalin e kalumë, tëri hemë ditë në kanë dhe në makarona. Ta një tonë popli Shqipnia. Mjes makarona, mjes ditë makarona, në darkë makarona. Po në mërë zëtë një nësë... Të bëjë të... Makarona më, ngërhët në kanë shumë në dhe në makarona. Suja, së në ne përshet ishani e shqit si ujtë këni me vetëm me vjetër ke. E s'ka ujtë të të, lukë i të artisti, të i hemë ditë makarona. Êshtë, Gjovanin, debati është shumë i mirë dhe unë... Nuk ka puna debati, profesor. Jo, e kuptaj, e kuptaj. Unë të falimunin e krajt, po barku nuk punë e laku, me ka dhënë zhuti me mojtë për pojtë, se kërën me apas më shpenë me mojtë. Êshtë shumë e drejtë, shumë e drejtë, është po, një gjo. Unë për vetën time kam pasë një obligim për të gjithë artistët në komunikimin e parë që kam pa me to, në ato njoftimet, sigurisht edhe sot që po flasë, prap ju them që iniciativa është, ka dy gjëra këto, ka dy gjëra që duhet t'i përmendi. E para është që ne është kriju një mundësi e tilë që ne të komunikojmë me njerëzit. E dyta është që unë kam mbretyrë se cilit me i thanë të drejten dhe me qenë transparent dhe i si qertë me te. Unë të ftoj në televizion, por nuk jam as sponsor, nuk kam as mundësi në investimit, as ku kam investuar diqka për skenografin, për qefin tim, sepse studio kërkon në këte që kemi mbrapa, është vlerë, du më thonë nuk kushton miliona, po ajo që tha Pretashi, du më thonë që ndoshta diku i mungojnë pare të rrugës me arga bajza dhe në Shkodër, edhe unë e kam bërë me sforcë, por jam shumë i lumtur që sparin kanë respektu pikrisht atë njerëz të cilët janë të vrarë në shpirt përsa i përket për krahjes, kujdesit, nuk është të vojë e mu kujdes për ne, as me na vesh, as me na kreflokt, as me na zhu. Kujdesi për ne është me na pas në konsiderat
sepse po i shikojmë edhe organizime që bën shteti, domethënë kanë vënë sa militantë kultura, e kanë vënë sa njerëz kot atje, e kanë vënë sa njerëz kot atje, s'u duan votat, dhe këtë e kemi trajtuar 1000 herë që nuk është mirë të akomodohen njerëz në kulturë se e damton. Kultura është një letër duhani që para nui, ajo nuk mund ta kthesh më për ta bërë cigare. Right. Dhe kush më shumë në botë se artisti ose se po e lan fjalën artist, po si ne, rapsodi, instrumentistë etj etj, nuk vritimi kur një fjalë ram na vjen tek veshi. Kur një veprim i keq na vjen, domethënë na vjen para syve dhe na vjen ndërmen. Atëre ne do gjejm rrugën tonë. Një në rrugët është dhe kjo. Vim këtu dhe komunikojmë atë publik pa pagu biletën me hinsall, pa ashtu një në alternativat. Po në çonse do të kishim institucione, ka fonde, ka një drejtori për arsim kulturë në bashki, në çdo bashki të Republikës. Ka një drejtori kulture që funksionon si dikur, ka 10-15 punojës, 20 punojës, marrin rrogat dhe me qit kafe duhet me nejme e pa 6 muaj me i thënë falemnerës për atë kafe, kur nga ti pin kafen dhe mezen. Dhe kjo është ajo që ne nga ka qakurduar plotësisht, edhe pak nësia duhet të kthehet në forës, duhet të kthehet në se përndryshe ne nuk vetë me rrugë është për dorëzu dhe me thënë po mire keni ju vazhdoni të shkojmë ku të shkojmë dhe të mërim ku të mërim. Ajo që ishte sot, ishte kënaqësi për mu edhe për të gjithë ju të ndëruar miq, kudo që na ndiqni, që unë pata katër vlera të veçanta, specifike, të ndryshme nga njëra tjetra, katër njerëz të cilët kanë emrin e tyre në publikun shqiptar, kanë emrin dhe testamentin e tyre në arkivin e mbrojtjes së vlerave, të këtyre vlerave në kombin shqiptar, një ditë të drejtat e autorit do të funksionojnë, se për deri sot ne jemi është unë gjithmonë pajtoa me pretashin, sepse edhe në qo se ti shkonë në registrosh atje tek drejtat autorit, dhe thanë, nëse të vinë 1 milion klikime, do ato do t'i marrin lek dhe pas lekve do t'i fshin nga adresa jote. Pra, kanë arrit deri këtu sa edhe po të registrosh, me falë thot po ato hakerat që kanë hy në teknologji, i kanë fshi ato dhe ndoshta 5.000 euro, 1.000 euro, 100 euro, 50 euro, asë sa kanë drejt me artit ti, nuk vindot. Edhe kjo është shumë e drejt që me e pranu se s'ka fund ma të të mërshem. Por ne nuk do të alem që të jetë të meri pa fund. Ne kemi mundësi këtu një këthes, pak këtu. Pak do të një dit, do të na qoj fjalë pretashe, do të bëjmë, dikun do të bëjmë një organizim. Një dit do shkojmë ndurë se Nikola, një dit do të na Fras Gjovanini, një dit do të kemi unë një aktivitet të gjithë, me sinceritet në është ta s'kam mundësi pagese, po kam mundësi trajtimi a di që të rrimë bashkë, dhe të more ta këthejmë në një dasëm pa nuse. E nusja le tjetë vetëm interpretimi dhe vetëm vlerat që kemi ne. Kjo është ideja dhe mendimi im. Dhe unë e mendoj se për sot shprej falënderimet më të sinqerta për pjesëmarrjen. Gjovanin Ndreca, të falenderoj nga zemra që ke ardhur. Pretash Ilajt, jam shumë mirë njohës, sepse ke pritur ftesën, e ke pritur me shumë kënaqësi, dhe unë bile kisha një kohë të gjatë, pa u jemi përshëndetur një ditë krejt rastësisht në rrugë, dhe i thash një ditë do të takohemi të pijmë kafe, erdhi momenti që na porrim, porrim pa kafe, por kemi pi kafe dhe kemi, si të thot populli, kemi hangër dashin, sepse kemi ne me vullnet mirë, dhe zemra mirë dhe e bardhe. Nikol Përnoka dhe ty të falenderoj nga zemra, këtu tu nga Durrësi, për të qenë pjesë e këtij emisioni, ju falenderoj shumë, shumë, shumë. Të ndërruar miq, unë nëse ke diçka urdhëruese... Edhe unë të falenderoj që ke nisë këtë rrugë, ashtë e vështirë, për duke parë se vendosë mërinë tonë, kemi atë armanë. Unë do të përpiqem të mos këthej mbrapa, sepse është dhe vullneti shumë artistëve që... Shumë, se sot është gjithë që me... Do të ecim me ndimin e Zotit dhe me gjithë forcen e këto pasuri shpirtërore, këte pasione, këte vullnet që kemi, do të ecim për para. Edhe Nikol Buqit, ja përso laurimin dhe uroj nga zemra, e falendroj shumë për pjesëmarrjen. Të ndëruar të rishikues, duke mbyllur emisionin, falemderit që na ndoqët. Dhe nga unë, Gjon Froku, miru pafshim në emisionin e ardhshëm.